Kjo është familia Hysen Belliu në fshatin Kosovë vogël njësia administrative Fier Shega. Të gjithë pjestaret e familjes i kanë vënë shpatullat punëve të bushësis dhe ndihen të kënashur në rezultatet e arritura. Në një kohë që disa e shikojnë emigrimin si rrugën e vetme të daljes nga gjendja e varfër ekonomike, familia Hysen Belliu përkundrazi ka investuar dhe e ndërton jetën në vend lindje. Fillimisht e kanë nisur ekonominë e tregut me bakëti, kurse tani kanë bashkuar forcat dhe me ndërtimin e serave dhe punën e kujdesshme që kërkojnë kulturat e frutaperimeve, ata kanë zbuluar se leku është këtu dhe ai vjen vetëm me përkushtim të përditshëm. Kryefamiliari shpreh për të mikrofonin e televizionit 4 Plus se puna tash problem, po të dish të punosh dhe sa afërmi do ta shtoj sipërfaqen e serave. Në fillim jam marrë me brektori, me dhënë, me lop, pastaj kthem me perime, fushë, tani kthem se këto me liverdi. Po të punosh, sa ka qenë si përfaqja parë që ke filluar sera? I dy lëm. Sot sa ke arritur? Sot dy do bëjnë dhe dy tja. Shumë thonë që te migron, fiton po, ti bërë se sapet, dhe lëm mirë këtu sa dje. Se do logri dhe shpenzimet, qa merë, qa smerë atje. Sa do shpenzosh, qa do fitosh, sot ngele për shpi. Kurse këtu punon? Po shumë veta nga fshati ikin, dhe shetë drejt. Qa mendimi ke për këtë ike që përbët? Jo, mendimi imi shumë. Kishdo njëri të punojnë vendin e vetë, edhe atje person, edhe guri person vend vetë person shumë. Nuk person vend botës, botës je, kur thonë së kërgatë. Kurse po të punosh tu, si që punon 8 orë atje, këtu delë 100 herë më mirë së atje. Domatet në sera janë të shëndetshme dhe kjo fal kujdesit të përditshëm të familjes. Familjen e gjetëm duke vjel prodhimin e mbar të domateve dhe shpresojnë që ta zënë në kohë tregun i cili aktualisht është të imbushur me prodhime të importit. Djemë janë shtylla kryesore organizimit të punës dhe shprehen me optimizëm se investimi në vend është me leverdi, kurse në emigracion përveç vështirësive punohet shumë por shpërblehet pak. Shof, kur bete shumë vështirë, me kam përbër edhe kur betin dhe punu të ja. Kur bete shdo punu 8 orë si qenë e nuk fiton gjë. Po të punosht 8 orë tu, dhe me leverit tje. Unë jam e shumë i kënaqër në punë që po bëj tu, dhe ashtoj si përfaqë. Kërësish me qa kultivoni? Domate të raun. E në gjerë që unë mjellë. Sezon të lasht me domate, sezonin e dy të mjellë të raun. Ti punon bashkë me bashkëshorët dhe familje? Po, me familje, bashkë familje. Ke me nduar në etikë është tani në këtu moment e ashtetit që ka një gjithë? Unë jam e letra në Italia. Unë ikim me sezonin një muaj, dy muaj, nuk jam le. Ka sakrificë madhe. Po nuk është e legu që thonë ka lekt madhë kurbeti. Kurbeti ka vutje. Zdo një njëri e zjedh vetë jetën e vetë, po të punosh u qeshë dhe këtë vendin ta. Unë për vetë e më shumë i kënaqër këtë. Edhe themë nuk e visë ka vendin jemë. Familia Hysen Belliu është një shembull i qartë i shprehjes së dashurisë për ndërtimin e vendlindjes dhe se vetëm nëpërmjet punës mund të fitohet dhe të jetohet komod edhe në fshat.